Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka zgjedhur ceremoninë për kujtimore të 30 vjetorit të dëshmorit të parë të forcave speciale Renee Arben Uika në Shkodër për të njoftuar një politikë të re penale ndaj atyre që kundërshtojnë policinë. Jam sot këtu pikërisht për të shprehur jo vetëm vlerësimin dhe mirënjohjen time si ministër, por të gjithë shtetit shqiptar ndaj vlerave të larta morale dhe të mesazhit të rëndësishëm me kuptim plot që ka dhënë për gjithë këto vite amaneti i dëshmorit Arben Uika. Jam shumë mirënjohës vllai i tij Gjergjit, i cili e çon përpara amanetin në kuadër të forcës son që na bën krenar çdo ditë me veprimet e veta forcave Renea. Kush guxon të mos i bindet urdhrit apo thirrjes punojësit policisë? Kush guxon të kanos, të agresoj, të godas, të kundërshtoj me forcë apo larg qoftë të rrezikoj jetën një punojësi policie? Duhet kuptoj që toleranca jon do tjetë zero. Rëndësia detyrës që mbart uniforma e policisë së shtetit duhet ta bëjë shoqërinë të reflektojë për ridimensionimin e qëndrimeve dhe mbështetjes për sigurinë publike, garantuesi themelor i së cilës është policia e shtetit. Kriminel të cilët kanë marrë jetën e punojësve të policisë presin që të dalin nga burgu. Prandaj është shumë rëndësishme që drejtësia e re që po lind mbi ato gërmadhat e drejtësisë vjetër të kuptojë që në Shqipëri koha kur mund të godasësh, mund të kundërshtosh, mund të fyesh, mund të agresosh punojësin e policisë ka marrë fund. 30 vite më parë, oficeri i policisë së repartit special Renea humbi jetën në krye të detyrës gjatë një aksioni në fshatin Mushan të Dajçit. Arben Uika ishte vetëm 22 vjeç kur u bashkua policisë së shtetit. Ai kujtohet sot si dëshmori i parë i forcave speciale Renea, që është vrarë në përleshje të armatosur në periudhën e demokracisë.